Pasditja e sotme ka qenë e mbushur me emocione të forta kombëtare, teksa e gjithë Shqipëria ka ndjekur me frymë të mbajtur ndeshjen mes kombëtares Kuqezi dhe përfaqësueses së Serbisë, një përballje me peshë të madhe jo vetëm sportive, por edhe simbolike. Por ndër momentet që kanë dalë përtej fushës së blertë dhe kanë trazuar zemrat e ndjekësve në rrjetet sociale, është padyshim videoja e ëmbël e Luna Marit, vajza e vogël e çiftit shumë të dashur Kiara Tito dhe Luis Eili. Në një ambient të ngrohtë familjar, ku ndeshja është ndjekur në ekran të madh të projektuar, Luna Mari shfaqet duke duar trokitur me gjithë shpirt në momentin e dhënies së penalltisë për Shqipërinë. Një çast i ngarkuar me shumë emocion për të rriturit, por që në sytë e saj të vegjël shndërrohet në një festë të pastër, të pafajshme, plot jetë. E veshur me një bluzë të bardhë me motive lulesh të qëndisura dhe xhinse të vogla, me flokët kaçurela që i rrethojnë fytyrën e saj engjëllore, Luna duket si një kartolinë e gjallë dashurie, shprese dhe gëzimi kombëtar. Në krahët e nënës së saj, Kiara, e cila gjithmonë kujdeset të ndajë me ndjekësit momente të veçanta e të sinqerta nga jeta e tyre familjare, Luna nuk është thjesht një fëmijë që përjeton një ndeshje. Ajo është një simbol i brezit të ri që rritet me vlera, me ndjeshmëri për çka ndodh rreth tyre dhe me një dashuri që fillon që në vogëli për flamurin, për kombin, për momentet që bashkojnë një popull të tërë. Komentet në rrjet kanë qenë të shumta, nga më të thjeshtat si ylli i ndeshjes apo tifozeja më e bukur që kemi parë sot, deri te mesazhe më të thella si ky është kuptimi i vërtet i shpresës për të ardhmen, duke treguar edhe një herë se dashuria e publikut për këtë familje është e palëkundur. E thjeshta, e sinqerta dhe e natyrshmja, janë tri fjalët që përshkruajnë më së miri atë që ndodh sa herë Luna Mari shfaqet në publik. Dhe ndërsa Shqipëria lufton në fushë për një fitore të madhe, jashtë saj, Luna me duar trokitjen e saj të pastër, na kujton të gjithëve se fitoria më e madhe është dashuria. Ajo që niset nga zemra e një fëmije dhe përhapet si dritë në gjithë kombin.